Mirë të kemi në studio të dashur miq, dhe tani do të flasim për jetën pas pensionit. A ekziston një jetë aktive pas pensionit? Si shihet sot në Shqipëri dhe sa aktiv janë njerëzit kur dalin në pension? Bashkë me mua është një sociolog dhe një pensioniste e cila ka zbuluar një talent, jo se e ka zbuluar tani, po tani është akoma më aktive. Rudina Pema, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se Ti je një piktore? Po. Në pension dhe je shumë aktive në pikturë. Jam. Apo jo? Goxha aktive. Gëzim Tusha, sociolog, mirë se erdhe. Përsëri në studion ton, është gjithmonë kënaqësi të ju kemi. Faleminderit për ftesën. Ne do flasim për jetën pas pensionit. Tani kemi një shembull shumë të mirë që zonja Rudina do na tregoj eksperiencën e saj personale, pasi pas pensionit Rudina fillove të jesh më aktive në pikturë, apo jo? Po, mendova që domethënë gjithkohon kam kaluar një jetë, po shumë aktive kam qenë edhe në punë, në jetën e përditshme. Pastaj në pension ra tensioni, ra shumë. Kështu që duhet merresha me diçka, duhet bësha diçka. Meqense edhe çuni im është piktor dhe kishim shumë attrezzatura që i thonë materiale të ndryshme, jo penela, jo telajo, jo bojrat, të cilat e thash, po se nuk bëj dhe unë një gjë të këtill, por nuk mund bësha kur në atë fillim si në një piktor i mirëfillt, nuk ishte një. Po si çfarë mendove? The që unë tani në pension? Jo, po mendova që në shtëpi po merrem me këtë gjë. Ky ishte mendimi im. Të merrem me këtë gjë dhe përderisa unë fillova të merrem me diçka, mendova që nuk ishte në gjë e këndshme fare, sepse ishin ato që hodha unë në telajo, ishin shkaravina, që të them domethënë në mënyrë abstrakte, por nuk janë abstrakte, sepse abstraksioni është një tjetër gjë, megjithatë e lash. Filloj me diçka si kungur me godulis, të thash, ta provoj dhe një herë, se kush e di, do bëj diçka. Dhe arrita nxora diçka të mirë për syrin tim, për momentin, për kohën që e nisa. Çfarë pikturove për të parë? Cila është piktura që mori një formë të plotë? Pikturova një kopësht me ca njerëz që mbillnin diçka. Po për mendimin tim edhe kur e mendoj tashi, ishte një gjë e vështirë, sepse nuk është kaq e kollajt të gjesh vetvendosjen e njërit, të tjetrit, të luleve, të pemës, të kjo. Ishte një gjë, po nuk e di, ashtu më erdhi, ashtu e bona. Dhe ky ka qenë fillimi? Fillimi. Sa vite u bën që po merresh? Po, merrem një 7-8 vjet, po. 7-8 vjet, super. Sa njerëz kemi të tillë në Shqipëri si Rudina, profesor? Unë mendoj që nuk kemi shumë për fat keq të shoqërisë shqiptare, për arsye sepse në shoqërinë tonë tradicionale të vjetër, koncepti i pensionistit është identifikuar me konceptin e plakut. Dhe ky është një gabim fatal i shoqërisë tonë me kosto shumë të mëdha sociale, jo vetëm individuale për individin që e plak kot, vetëm se del në pension nga një jetë aktive, dinamike, krijuese e suksesshme, një ditë në datën X, kur ti administrativisht mbush moshën 65 apo 60 e ca që kanë gratë, i thua që ky ka dalë në pension dhe identifikuar me plakun, që do të thotë ai duhet të ndërpres aktivitetin intelektual, fizik, sepse është plak. Koncepti i pleqërisë në shoqërinë tonë vazhdon të jetë një koncept i deformuar, nuk është fare dinamik, nuk është fare europian, nuk është fare kompetitiv me të tjerët atje. Pleqëria nuk ka të bëjë me pensionin. Pensionisti nuk është plak, është pensionist. Unë gjithmonë e kam theksuar, kam shkruar edhe një libër Mosha e tretë, në të cilin bëj një periodizim të moshës. Në fakt, kur thuhet mosha e tretë, sikur bëhet pak e rëndë si koncept. Ka moshë të katërt, ka moshë të katërt, ky është problemi. Pra në moshën 65 vjeçe ti ke dalë je në një farë mënyrë pensionist. Nga mosha 65 vjeç deri në 74-ën je i moshuar i ri. E di çdo të thotë? Ti je dinamik në të gjitha pikpamjet. Edhe në ato pikpamjet që kanë qef shqiptarët që jo, nuk janë pleqë as në atë koncept, në konceptin e ndjenjave, të dëshirave, të gjithë të aktivitetit të tyre. Pas moshës 74 fillon periudha e pleqërisë dhe pas moshës 84 ke të drejtë 85 mund thuash po jam plak. Pra shikoni çfarë spacio të madhe, dinamike dhe aktive duhet ketë për njeriu i cili duhet ta shfrytëzojë këtë gjë. Po ne për fat keq e kemi gabim këtë gjë, se unë po them tani unë s'duhet i them historisë së artit me që zonjën e kemi artiste në fushën e artit,
Po tani Leon Tolstoj e shkroi 80 vjeç në mos gaboj luftën dhe paqen, kur e veprën e tij. Po janë piktor të tjerë që në moshën 80 vjeç, 70 vjeç kanë vdekur me penel në dorë, kanë vdekur duke shkruar apo kanë merren me biznese, s'është fjala vetëm për artistët, Po ti ke në modelin e jetës amerikane, ata i kanë parat, i kanë më parat, se nuk janë si pensionistët tanë, që nuk kanë as i kokër leku më njanë. Është një problem tjetër. Tjetër problem, kurse ata vazhdojnë punojnë, sepse duan të jenë në jetë. Prandaj unë them që ne kemi nevojë që të kemi një koncept të ri për plakjen dhe të ri për pleqerin. Sepse në qoftë se do të ndryshojmë të gjë, do të ndryshojmë dhe konceptet. Unë mendoj që një pjesë e të moshuarve tanë, her pas here përplasen jo vetëm me konceptin që mund të ketë shoqëria, po dhe me konceptin që mund të ketë familja për ta. Dhe në fakt doja ta pyesja zonjë Rudina, çfarë si e pritën lajmin, le të themi, që unë nga sot do merrem me pikturën, u paragjykuat nga rrethi juaj, të mbështetën? As pak biles me mbështetën shumë, edhe më thanë sa mirë që arritet të konceptohesh në këtë që po bën, domethënë ke një satisfaksion të madh që e ke nisur. Megjithatë unë kam punuar në tregtinë jashtme, kam pas të bëj me shumë njerëz, të cilët, siç tha dhe zotria, kanë qenë në moshë të tretë, që është problemi sot, por kanë punu, kanë qenë presidentat të firmës, kanë punuar, kanë vazhduar punën e tyre, kështu që më zhdukur si çudi që njeriu mund të rrijë në shtëpi në këtë moshë, kështu që nuk e pranova, e konfirmoj edhe nuk më të rri pa bëj gjë. Shikoni, në moshën, të themi në moshën e tretë, po marri moshën e tretë, është mosha kur njeriu ka një lloj sumare, një lloj përmbledhje të gjitha aftësive të tij, dhe keni parasysh që flasim për kapacitete njerëzore, është e pamundur, nuk mund në mënyrë drastike të themi që ky ka dalë, është i moshuar dhe nxirre nga loja apo nga jeta sociale. Jo, ai mund të jetë njeri që ka një përvojë shumë të madhe, dhe kombinimi brezave është i rëndësishëm në shoqërinë shqiptare. Ne kemi një koncept metafizik, për shembull bie fjala, sa po del njeriu në pension, ne i shkëpusim lidhjet me të themi, ka dalë në pension. Megjithëse ai mund të jetë një njeri me vlera shumë të mëdha, me kapacitete shumë të mëdha, mund të jetë shkencëtar, mund të jetë njeri i ditur, mund të jetë njeri profesionist shumë i zotit. Shoqëria ka nevojë për një aliazh, kombinim midis brezave, sepse në fundit në vend që t'i vëmë brezat në luftë me njëri tjetrin, t'i ndajmë me mur, kines, të rinj dhe të vjetër, pleq dhe tjerë dhe themi pleq janë të tepërt, dhe t'i lëmë në shenjtërinë e tyre, t'i lëmë atje. Të moshuarit kanë shumë, mund të luajnë role shumë të tjera, dhe zonja me sigurisht dhe gjyshe, me siguri. Ka një ndesë, apo jo? Sikur se jam dhe unë. Dhe në kohën e sotshme, ndryshe nga e kaluara, duhet mësosh dhe profesionin e gjyshit, dhe sot gjysh nuk është si që kanë qenë gjysh prindrit tanë. Në fakt, çfarë diferencë kemi me këto brezat që sapo përmendet? Me cilët brezat? Brezat që si janë gjyshrit sot dhe si janë dikur. Është jashtëzakonshëm, ndryshimi është jashtëzakonshëm. Shikoni, gjyshrit të kohës kaluar kanë qenë mbase me një abnegacion shumë të madh, jashtëzakonisht të përkushtuar për niprit dhe mbesat e tyre. Mendoni në kushtet e një varfërie gati ekstreme, kur s'kishte asgjë për niprit dhe për mbesat, jo si sot, një, e para, e dyta, në kushtet kur një farë mënyre raporti midis gjyshit dhe niprit dhe mbesës në atë kohë ishte dhe i mirë, po ishte dhe autoritarist, kurse sot, kurse e dini raportet me niprat dhe mbesat janë të llaktarshme, sepse ata janë tepër të zhvilluar, dhe kjo bën që të moshuar, shumë të zhvilluar, dhe sot ne që do bëjmë rolin e gjyshit duhet ta mësojmë si profesion, dhe me që jemi këtu, të themi të moshuarve ta mësojmë profesionin e gjyshit. Rinj që rinë në shtëpi, unë nuk them se duhet bëjmë në një universitet që të bëjmë psikolog, sociolog, apo të bëjmë psikoterapista etj. Po ama ka një gjë që akselerimi i fëmijëve që vinë sot është i jashtëzakonshëm. Fëmijët e sotshëm janë dinamik, janë fëmijë digital, janë në këtë botë në globalizuar, dhe në një farë mënyrë të moshuarit mund mos jenë kaq konkurrent në këtë fushë. Po ama duhet mësojnë teknikalitetet e komunikimit me ta. Pra, domethënë gjyshrit sot, të moshuarit sot, janë në një kërkesa të mëdha. Ajo që mua më shqetëson është që në kohën e sotshme statusit moshuarve ka ndryshuar shumë. Nga njerë ka ndryshuar për keq. Ajo familja e dikurshme ishte vërtet gerontokratike, që i kishte të moshuarit të shenjtëruar. Ju jeni ere, po ne të dy e kemi gjyshrit tanë, kishin autoritet absolut në familje. Ndërsa dhe sepse familja ishte geronto, sot është më ndryshe. E para njerë që kjo familja moderne, shqiptare, nukleare, bërthamore, buri, gruaja dhe fëmijët, ka filluar mos t'i ketë shumë qejf të moshuarit në përkëmbë. Domethënë mundësisht sikur të jenë çika ashtu, çik më njan, çik aty, çik kështu, nga njëri çojnë deri në shtëpitë të moshuarve, dhe kjo është krimi më i madh që bëjmë me të moshuarit e sotshëm. Dhe më lejoni ta them,
të na dëgjojnë të rinjtë e sotshëm. Është krim i madh, është padrejtësi e madhe të presësh kordonin biologjik në mënyrë metafizike me prindrit, me gjyshrit e tu, vetëm se ata janë të moshuar. Të moshuarit e sotshëm mund të kenë shumë probleme. Ata mund të ankohen për pensionet dhe kanë të drejtë. Ata mund të ankohen për shumë gjëra të tjera, por një gjë nuk e pranojnë të moshuarit e sotshëm, braktisjen nga pinjollët e tyre, nga fëmijët e tyre. Kjo është vdekje për ta. Kjo është dramë dhe kjo nuk kompensohet sikur t'ja bëjmë atë pensionin, t'ja bëjmë nga $2.000 në muaj. Ai më mirë do të haj buk me domate dhe i do të jetë pranë me fëmijët e tij, me nusen, me djalin. Është vërtet. Dhe po ju them vetëm një fakt. Unë punoj në shërbimin social shtetëror të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Mirëqenies Sociale dhe mbulojmë shtëpitë të moshuarve. Dhe atje takojmë shumë njerëz. E dini si jetojnë nga pikpamja e mirëqenies, jetojnë shumë mirë. Han mirë, pinë mirë, me vakte të rregullta, me rroba, me gjithë. Por ai mungon diçka. Institucioni social është i ftohtë. Nuk është familja. Familja është tjetër dhe i moshuari nuk ka nevojë që të haj pilaf edhe mish edhe të flej në një krevat. Jo, ai ka nevojë për tjetër gjë. Dhe ata ndjejnë të mungesë. Sapo i takon ata, nuk ankohen për institucionin, pa ankohen për familjen. Kjo i ka braktisur, sepse ka dhe prej atyre që s'kan pas familje, dhe kjo është natyrisht s'ka që bën. Kjo është si e martuar dhe jeta të zuri në një mosh pleqërie, atje do shkosh, në shpinet moshuarve, dhe s'është keq, se është fundit një institucion i rëndësishëm i jetës sociale. Po në qoftë se ti ke familje, dhe nusja djali dhe djali thonë që shiko se ashtu kemi në një punë, do të bëjmë familjen qik moderne, po ti shko atje se do të japim dhe në një lek, kjo është e papranueshme. Zonjë Erdina, të pyes pak, përpara ke pikturuar? Apo ke pasur pasionin? Piktur nuk kam bërë, por me gjëra artistike, me gjëra të kësaj natyre jam marrë. Gjatë gjithë kohës? Do me thënë, hobi im ka qenë që të shikoj ekspozitë. Stil modern apo realiste ke pikturën? Pak modern. Pak modern. Ja, mund të shifni atje. Po shojmë disa nga pikturat e zonjës. Por, në fakt janë shumë të bukura, e kam parë dhe unë, dhe do të të dija nga i ke marrë frymëzimin. Çfarë ndjek zakonisht? Hiq, më vjen, ja, kjo është familja për shembull, edhe më vjen që këto një çift që zbret në shkallët, ose këtu janë bashkëjetojnë këto njerëzit bashkë dhe krijojnë një si dramë, është një skenë e një teatri, që unë e kam parë dikur. Simpatizant të rrymash nga anon, shumë nga ke qef. Vetëm të modernja. Të modernja, shumë mirë, shumë. Unë nuk jam shumë e përshtatshme për të bërë klasikën, sepse klasikja ka shumë... Donë shumë stil, donë shumë talent, sepse më përpara artistët, Moneja, këto me radhë, kanë bërë gjërat fantastike, unë nuk i bëj dot. Je lumtur sot që ëndrrën, sidoqoftë, ka qenë një ëndër që e ke realizuar dhe nëse ka si ty të tjerë që mbasi kanë ndërprer ëndrat dhe nuk e vazhdojnë? Nuk kam dëgjuar, unë kam dëgjuar që e kanë ashtu, kam një dy shoqe që pikturojnë në moshën e tretë ose kanë filluar në film as pensionit, edhe janë shumë të lumtura, janë shumë të kënaqura, edhe familjet e tyre i përkrahin, i kënaqin, Natasha, një tjetër. Kjo është shumë e bukur. Po më pëlqen shumë se edhe me këto, me gamat, me tonalitete shumë të forta. Ngjyrat i kam, domethënë, të mijat. Edhe për të arreduar shtëpinë time. E kam, domethënë, e dua ngjyrën. Besa pikturon? Besa pikturon shumë. Besën e ke në Itali? E kam në Itali, në Brescia. Dhe çfarë marrëdhënie ke? Se nuk e ke afër, por sidoqoftë. Unë shkoj atje, por e shoh që domethënë ngjitet mas pikturat vetë mia, por është puna që ajo ritirohet pak edhe thotë që kam edhe unë të mijat. Ti pikturon, po edhe unë pikturoj. Është bërë një konkurrencë? Apo si ajo Niki Lauda që tha që unë të tjerë kanë ngarë makinën, po unë ngas, domethënë, hy në këtë konkurimin tim. Kështu që edhe ajo thotë, ti thotë bën piktura, po dhe unë bëj. Thash me pëlqeu shumë ajo shprehja e saj. Me pëlqeu. Profesor, çfarë ndodh zakonisht, kemi dëgjuar edhe një lloj depresioni që vjen pas jetës, pas pensionit. Ndërkohë që shembulli i zonjës Erdina është tepër i bukur. Dhe doja të dija çfarë ndodh nga ana teknike, nga ana e mendimit pas në pension. Shikoni, dalja në pension, divorci dhe vdekja nga psikologët postmodern konsiderohen traumatike. Ka të njëjtën reagim trupi, Të mos t'i barazojmë, po ata i shtojnë domethënë për të treguar se sa problematike është dalja në pension, shkëputja nga jeta, si thua, e krahasojnë me divorcin, që është vërtet një dramë e rëndësishme familjare, dhe me humbjen e njeriu të dashur, me vdekjen.
Kjo do të thotë që dalja në pension është një moment shumë i rëndësishëm që kërkon një parapërgatitje nga njeriu. Do me thënë, të gjithë ne jemi të sigurt që një ditë do dalim në pension, mosha ka dialektikën e vetë dhe kjo është e padiskutueshme. Por, problemi është që shkëputja graduale ose ulja e butë e kalimit nga një moshë aktive, dinamike, me arritje, me piktura, me letërsi, me punë, me bujqësi, se s'është e thënë që duhet jesh vetëm artist, dhe kalimi në një moment është shumë i rëndësishëm. Dhe një pjesë e të moshuarve pësojnë trauma. Andej nga perëndimi që her pasere bëjnë dhe vetvrasje, që ka dhe ata. Po ata janë tjetër gjë kanë probleme. Ne nuk bëjmë se kemi jetën të shtrenjtë dhe ne s'jemi ngopur me jetën kështu që se vrasim veten kollaj për këtë gjë. Nuk e vrasim. Më mirë, jemi mirë nga kjo anë. Por ama ka një gjë që... Po ama shtetet europiane kanë më shumë aktivitet në pension. Shikoni, ka më shumë aktivitet dhe ky është një problem për ne. Dhe është një problem në këtë rast edhe për shteti. Unë kam pasur rastin të kem qenë në 10 vende dhe me qenë që jam marrë me këtë problemet e moshës, kam vizituar dhe qendrat komunitare, universitetet e moshës së tretë në përvendet të tjera. E dini çfarë janë universitetet e moshës së tretë? E kam thënë gjithmonë, jo, del nga pensioni, hapet aty në mini bashki një kënd atje, një dhomë, dhe shkojnë të moshuarit në mëngjes, një ditë shkon psikologu, flet, një ditë shkon mjeku, psikoterapisti, artisti, etj. Një ditë lozin me letra, një ditë shkon një koncert i vogël, minor atje, pra për t'i mbajtur ata dinamik dhe aktiv, sepse në qoftë se ti i lë vetëm që ata në mënyrë voluntariste të bashkohen me njëri tjetrin nga liçeni të luajnë me letra, të ulen në lishtet lozin shah. Edhe këtë e shojmë në fakt shumë. Dhe kjo duhet se dhe loja, shikoni, fëmijët edhe të moshuarit dhe kanë qejf lojën, i kanë qejf. Fëmijët lojën sipas moshës dhe të moshuarit për tyre dhe nuk mund të themi që nuk duhet lojnë. Po në vendet e tjera ata aktivizohen sepse krijojnë komunitete. Për shembull, zonja është piktore, amatore apo për qejfin e vet. Po mirë, këta komuniteti i piktorëve të moshuar në Tiranë që ka goxha edhe në Shqipëri, nuk mund të bashkohen këta të diskutojnë. Nuk e dia, keni kontakt me Nuk ma merr mendja, nuk ma merr mendja. Po marr të tjerët, ku diun, mjekët ose pra këto bashkimet profesionale, jo në kuptimin e termit komunist, po grupimet, si thua, komunitetet, janë të rëndësishme. Ajo që është fare zero në shoqërinë tonë dhe është një defekt i madh është mungesa e vullnetarizmit të moshuarve. Të moshuarit në perëndim prodhojnë kapital social të jashtëzakonshëm. E dini çfarë është kapitali social? Kapitali social është që të moshuarit andaj bashkohen, rinë në rrugë dhe mbajnë, kalojnë fëmijët atje, mbajnë dhe nga një tabelë në Zvicër, jam habitur, pa policë, rinë të moshuarit me tabelë, tak nxirrte i moshuarit tabelën, ndalonin makinat. Dhe ai kalonte o të moshuarit, o fëmijët që venin në shkollë me çanta, i përcillte me ata në rrugës dhe lejonte makinat kalonin. Bëjmë pura të tjera në komunitete. Të moshuarit tanë vërtet ankojmë për pension dhe unë i dëgjoj ditë për ditë, si çdo ankojmë dhe unë për pensionin tim dhe zonja me sigurisht është e kënaqur me pensionin, se s'ka në Shqipëri, po me pensionin nuk janë të kënaqur as në Amerikë, as në Francë. Atëherë do të thotë që ne mund të moshuarit mund të angazhohen në disa punë komunitare dhe vullnetare në dobi të shoqërisë. Mi po ne jemi mësuar që e duam çdo gjë me para, sepse natyrisht na mungojnë paratë. Po ajo, nëse ti do ta mbash jetën aktive, duhet të ofrosh diçka për shoqërinë. Dhe vlera e njeriut nuk matet duke u mbyllur në shtëpi. Zonja është shumë e nderuar dhe unë po do t'ju them të moshuarve që procesi plakjes dhe procesi vdekjes nuk janë procese biologjike, janë procese sociale në dorën e njeriut. Do vdesësh kur do ti dhe do plakësh kur do ti. Nëse ti largohesh del në pension dhe mbyllesh në shtëpi, është një hap mbrapa. Rinë në shtëpi dhe pastaj mbyllesh në dhomë, edhe një hap tjetër mbrapa. Ikën nga dhoma dhe rinë në krevat, dergjesh në krevat, edhe ky një hap mbrapa dhe prit vdekjen. Edhe kjo është të bësh një diçka, është një terapi. Është një terapi. Duhet të bësh të kundërt. Për shembull, unë bëj një pikturë, bëj një aktivitet, bëj një gjë, mua më heq mendjen e çdo gjëje të keqe. Unë kam pas edhe unë, sepse arrinë të mosh, si çdo njeri ka ato dramat edhe gjërat e saj, por ama unë me pikturën jam komplet e harruar. Komplet e harruar dhe në qoftë se unë sulem për të bërë diçka, unë sulem vetëm që dhe edhe depresion mund të kem, edhe mund të kem pasur depresion, sepse është e pashmangshme për çdo njeri depresioni, si në rini, si në pleqëri, domethënë depresioni është bashkjetues me njerëzit, por ama për ta shmangur këtë, për ta hequr këtë, nuk ka nevojë për të bërë ilaçe. Ka nevojë për të marrë me një aktivitet. Këtë socialitetet angazhon. Për mua kjo është, nuk ka hiç një dorë nga ilaçet, merruni me aktivitet. Ajo të heq depresionin. Paktën mua kështu më ka ndodhur. Kemi një ekspozitë nga ju? Ekspozitë kam bërë disa, po kam edhe shumë gjëra, mund të bëj një ekspozitë.
Dhe të besoj shumë duhet jenë shumë të mira dhe për tregun. Këto duhet jenë të mira dhe për tregun. Për tregun e shumë. Kjo këtu fotoja, është fotoja më dashur për mua. Sepse kur kam qenë i marë, kam pa 2 gra himariote. Ishte me tjemën edhe me... Ajo himarjotja kishte, do me thënë, si që e veshur me të zeza, si që janë andej që i marë. Dhe kishte një farë drame. Ajo u gjvesh, u fut në uj me gocën, do me thënë në det aty. Dhe unë po e shikoja, unë isha me mbesën time dhe po e shikoja. Ajo doli nga uj dhe e rëmbeu atë gocën me shumë, do me thënë këshu, me ashpërsi. Me ashpërsi. Edhe tha, do hypim të e varka aty. Ishte një vark në breg. Dhe unë shkova aty afrë dhe ato të dyja, si që ka shikimin aty, ato më shikonin të dyja, ta shi pse i pash unë duke hyrë në varë. Unë i thash, u knaqa që u pash ju, që ju hypët në një vend që kjo është ashtu, edhe unë dojë bë një foto. Jo, tha, foto për mund nuk kam mënë këtë botë. Pse u futën u, i thash unë. A të qliru, a mendove gjë? Jo, tha, nuk mendova si gjë. Atëherë pra, kjo futja në ujë që bërë ti, me këtë mbesën tënde, me këtë gocën tënde, me këtë gjë, ty të ka qliruar nga një emocion shumë i rëndësishëm që ki pas në kokë. E din tha se vërtet se po. Dhe prandaj unë, këte e kam shumë të dashur. E kam shumë për zemër. Nuk e di, i mban për vete pikturat, i fal, i shet, si vepron? Pikturat shkoj në pedonale, edhe atje shes. Bëj pikturat vogla, sepse pjesën më të madhe e blejnë turistët. Dhe turistët nuk kanë vend për të marrë pikturat mëdhaja, kam shumë të mëdhaja. Këto janë dimensionet mëdhaja. Dhe marrin të vogla, edhe i pëlqejnë. Mua me pëlqejnë se kam komunikim me njerëzit. Vinë aty me pëlqejnë, mi thonë që janë këto, si i ke bë, të ke bë, i ke bë vetë. Gjithë me pysin e ke bë vetë, se nuk e di se si u dukem. Edhe e ke bë vetë. Po veti kam bërë. E vlerësojnë edhe turistat kur të... Jo, edhe njerëzit shqiptarë, se shqiptarë bëjnë pyetje të çuditshme. Të pyesin ç'ne, pse... Po, ç'ne, ku ke punu, ç'a ke bë. Do të thënë, më pëlqen një marrëdhënie. Një marrëdhënie që se kam pas ndonjëherë. Nuk e kam me kushëritë e mi, nuk e kam me njerëzit e mi, e kam me njeri që nuk e njoh. Profesor, për ta mbyllur, dua një mesazh nga ju për të gjithë pensionistët ose ato që janë në prag të pensionit. Si duhet ta shohin vërtet? Mesazhi im është ky, edhe njerë procesi i plakjes dhe raporti me pleqërin është një proces individual dhe i personalizuar. Çdo njeri jetën e tij e ka në dorën e vet. Nuk është e varur as nga rrethanat, as nga faktorët e tjerë. Nëse ti e dorëzon jetën tënde tek të tjerët, nëse ti e lë pleqërin që ta menaxhojnë të tjerët, atëherë do të thotë që je i humbur. Nëse ti i ruan forcat dhe energjitë, ta administrosh veten, të administrosh procesin e plakjes, i cili natyrisht është i pashmangsh, po të plakesh me dignitet, të punosh derisa të kesh jetën. Shikoni, vdekja është e pashmangshme. Gjithë problemi shtrohet si të largohemi me dignitet nga kjo jetë. E që të largohesh me dignitet nga kjo jetë, do të thotë duhet të jesh aktiv, duhet të jesh në punë, duke punuar deri në fund sikurse është zonja, sikurse jam dhe unë dhe sikurse janë dhe me 10 të tjerë që nuk e dorëzojnë vetë. Shumë e bukur kjo që thatë. Unë ju falenderoj shumë. Zënja Rodina, ne presim ekspozitën tjetër tani. Po, do bëj një ekspozitë. Do bën një ekspozitë. Faleminderit shumë. Faleminderit për mesazhin të shembullin që sapo dhat. Faleminderit. Ne tani do të ndajemi në pak minuta publicitare dhe kthehemi pas pak.